Pakur përpara se institucionet arsimore të hapin dyert për të pritur nxënës së mësuesve që nisin vitin e ri shkollor 2023-2024, kryetari i bashkisë Benet Beci së bashku me stafin e zyres arsimore në bashki dhe prefektën Malinda Angoni zgjolli të inspektojë shkollat që ndodhen në proces rikonstruksioni. Në shkollën Ismet Salibruçaj është shkruar faza e parë e ndërtimit të shtesës së ambienteve të reja, ndërkohë që bashkia po miraton edhe fondin për fazën e dytë të kësaj godine, bën me dije zyra e shtypit. Are dini mjete, banka, që zika në rrë. Dhe dhe që zhërë në shkosë në spjane, ne jemi në gjërëme që në janarë për vitri, në këmi në zëzë, është patë të tremë e të dytë të kemi. Po që bashkohet me shkollë në këtë. Së bashkohet e të funksionatë. Dhe që do një një gjëtë bukur me bëdë shtëpjet të shkollare? Të pisare që do bëjmë një gjëtë bukur? Të damë për të vindrojmë që. Turin e inspektimeve kryebashkiaku e vjojë në shkollën e Zem Hajdari, ku është kryer faza e parë e rikonstruksionit, në të cilën kanë qënë të përfshira punimet e brëndshme. Gjithashtu edhe në shkollat Branko Kadia dhe Ndosmazi janë bërë të mundura ndërhyrjet emergjente në disa ambiente, kjo referuar kërkesave të stafit pedagogik dhe drejtuesve të këtyre shkollave, me qëllim që në nisje të vitit të ri të jenë gati. Të hënën e 11 shtatorit në territorin e bashkisë së Shkodrës qelin dyert 96 institucione arsimore, për të cilave 80 publike. 11.777 nxënës fillojnë arsimin bazë dhe 4.017 atë të mesëm, ku 1.309 nxënës ulën për herë të parë në bankat e shkollës. Me gjithë ndërhyrjet e pushtetit vendor, zyra arsimit në Shkodrë ka kërkuar më shumë investime, pasi nevojat në shkolla janë të mëdha, ku nevojiten ndërhyrje të plota në një pjesë të madhe prej tyre.